I gjatë, me një pamje të veçantë që më shumë ngjan personazheve të fillim shekullit kaluar sesa një ministri i jashtëm evropian të shekullit të 21, Vuk Drašković është padyshim politikani më i njohur dhe më i diskutuar në Serbi. Një përzierje e antikomunistit me nacionalistin e ashpër, e shkrimtarit dhe gazetarit me shtetarin shpesh kontradiktor. Por pavarësisht këtyre, pavarësisht ikjeve dhe ardhjeve të tij që kanë lënë gojë hapur gjithë komentatorët politik në botë, Vuk Drašković ka arritur të bashkoj gjithë konsiderata të rethi në një pikë të vetme, në atë që a i është një mjeshtër i mbijetesës, ose i vetëmi njeri që ka arritur të mbijetoj në politikën e Beogradit që nga vitin 1990 e derim sot, kur mban postin e ministrit i jashtëm të Serbisë dhe Malit Zi. Jeta e tij i ngjan shumë asaj të intelektualve të tjerë të Serbisë, por edhe të Ballkanit. Ka lindur më 29 nëntor të vitit 1946 në Banat të Serbisë, dhe është diplomuar në Fakultetin e Drejtësisë në Beograd në vitin 1968. Karrierën e juristit nuk e filloi kurrë. Që nga vitin 1969 deri në vitin 1980, ai punoi si gazetar në agjensinë e lajmeve kombëtare Tanjug, pa shkëlqyer dhe pa lënë ndonjë gjurmë të veçantë në profesion. Por puna si gazetari dha mundësinë të punoi si korrespondent i kësaj agjensie në disa vende të ndryshme të botës, duke u njohur me sistemet dhe rrymat politike të tyre. Pas 11 vjetësh dhe me vdekjen e Titos, duket se karriera gazetareske konsideroi të mbyllur. Më 1980, ai vendosi që t'ia dedikonte kohën e tij shkrimeve për letërsinë. Edhe pse pa ndonjë talent të spikatur, brenda pak kohësh u shndrua në një romancier mjaft lexuar. Romanet e tij, Gjukaci, Fika, Konsulli Rus dhe Nata e Gjeneralit, u bën bestseller në Jugosllavi dhe jashtë vendit. Disa prej tyre janë përkthyer në anglisht, frëngjisht, rusisht, greqisht, çekisht dhe në gjuhë të tjera. Por duket se më shumë se sa talenti, ai ia dedikon suksesin faktit që në letërsinë e tij po hidhe ideja e viktimizimit të nacionalizmit serb, e kryesisht atij të Draže Mihajlović. Ai po shndroi pak nga pak në një shkrimtar politik dhe antikomunist të vendosur. Në vitin 1990, Vuk Drašković duket se neglizhoi letërsinë për të themeluar Partinë e Lëvizjes së Ri për të Rritje Serbe, që nga 9 marsi i vitit 1990 ai u shndrua në një kundërshtar të ashpër të Milošević dhe organizoi disa manifestime kundër tij. Për një farë kohe ai u bë simbol i partive opozitare demokratike në Serbi. Angazhimi i tij kundër Milošević i kushtoi jo pak. Në vitin 1991 deri në 1993 u burgos dy herë, madje herën e dytë së bashku me gruan e tij Danicën. Për ta liruar, u angazhua direkt bashkëshortja e presidentit francez Daniela Mitterrand, si dhe u firmos një kërkes në të cilën vendonësën emrat e tyre edhe Clinton, Major, Jelsin, Misotakis e të tjerë. Burgimi i ti që i ashpër, a i dhe bashkëshortja ju nështruan torturave, por gjithsesi, qenë më me fatë se shumë drituës e tjerë të partisë ti, që u vranë ose u zhdukën, përfshirë edhe kunatin. Por pikër ishtë atërë, kura ishte gati një loj ikone e rezistencës ndaj Milošević, Drašković mori një drejtim kretjetër. A i pranoj kërkesën e Milošević për të përfshirë në qeveri, u bëzë vendës kryeministër, i bëri thirrje serbëve për qendres në momentin e bombardimeve të NATO-s dhe filloi të mbronte pozicionin e vendit të tij në mediat botërore. Kjo i kushtoi jo pak në imazhin e tij ndërkombëtar, por nuk zgjati shumë. Në momentin që Milošević bastisi zyrat e televizionit B92, ai protestoi dhe dha dorëheqjen dhe kjo deshi kushtoi shumë. Në tetor të vitit 1999 u bë shënjestër një atentati nga i cili shpëtoi për mrekulli, ndërsa në qershor të vitit 2000 Slobodan Milošević urdhëroi policinë sekrete për ta vrarë. Në një atentat të tmerrshëm u vran katër shoqëruesit e tij, por ai vet arriti të mbijetojë i plagosur. Që nga ajo kohë u largua për në Malin e Zi ku jetoi deri në rrëzimin e Milošević në mbrojtjen e presidentit të vendit Milo Đukanović. Që nga viti 1990 ai ka qenë antar i Parlamentit Serbisë për tre legjislatura. Duket se shkatrimi dhe ndarja e Jugosllavisë
mbetet një ndër dhimbjet më të mëdha të jetës së tij, por me apo pa dashje, me angazhimin e tij, ai ndihmoi asaj. I rritur dhe i edukuar në Beograd, i thtari tezës së viktimizimit serb dhe të mërisë perëndimore ndaj saj, Drašković më mirë se kushdo tjetër mishëroi nacionalizmin serb drejt shekullit të ri. Aktualisht, ndikimi i tij në Beograd nuk është i vogël, por konsekuenca dhe qëndrimet e tij lënë shumë për të dëshiruar. Zoti Minister, mirë se vini në Shqipëri dhe në studion e televizionit Klan. Gospodine Ministre, dobro došli u Albani i hvala vam što ste što učestvujete u emisiji TV, emisiji Klan. Hvala vam na tome što ste mi pružili priliku da budem vaš gost. Ju falem derit që me këtë dan rastit që të jem miki juaj. Kjo është vizita juaj e parë në Shqipëri. Ose misafiri juaj. Kjo është vizita juaj e parë. Da li je to prva poseta Albani, gospodine ministre? Da, nažalost, ja sam prvi put u Albani i prvi put sam u Tirani. Po, fatkesisht, kje është hera parë që jem në Shqipëri edhe për herë të pare jem në Tiranë. Ali moram da vam kažem da opet nisam rekao istinu. Duhet ju them se kam them të vërtetin. Mentalitet ovih ljudi, izrazi lica. Mentalitet i këtyne njerëzve. Je isto kao u mojoj zemlji. Fityrat e tyre janë sikur se në vendin ti. Mi pripadamo istom kulturnom krugu. Ne i takojmë rrethit e njajt kulturor. Istom historijskom krugu. Rrethit e njajt historik. Ja se u Tirani osjećam kao kod kuće. Unë në Tirani e ndjej vetën si në shtëpi time. Cili është impresioni parë që keni nga Tirana? Ose impresioni parë që keni nga Shqipëria në këtë vizitë? Koji su vaši prvi utisci, dakle, povodom ovog posete Tirani? Vidim na svakom koraku da se gradi, što je veoma dobro i što me raduje. Në gjdo hap shikoj se është duke ndërtuar diçka, gjenë që më të vërtet me knaq. Video sam da želite da jednu veštačku reku sprovedete kroz grad. To je veoma dobro. Pa është që në përmes qytetit do të kaloj një ljumë artificial. Biqe manje prashine. Do të këtë më pak pluhur. Politički, ja sam ovde razgovarao sa prijateljima. Unë këtu politikisht bisedova me miqtemi. Od ministra spoljnih poslova moga domaćina, predsjednika parlamenta, predsjednika vlade, pa do predsjednika republike. Me ministrin e punëve të jashtme, si pritës që ishte, pastaj me presidentin e parlamentit, presidentin e shtetit dhe me kryeministrin. Složili smo se, apsolutno, u sledećem. Kemi rënë të akord lidhur me këto gjëra. Ciljevi su nam zajednički i putevi su nam zajednički. Objektivat në jënë të përbashta, a gjithashtu edhe rrugët në jënë të përbashta, edhe udha në është të përbashkët. Evropska unija, NATO, Euroatlantske integracije. Bashkimi Europian, NATO pakti edhe integrimet Euroatlantike. Prioritet mora ju da budu izvanredni naši bilateralni odnosi. Prioritet duhet të kenë mardhenet tona bilaterale të jashtëzakonshme. Politički, ekonomski, kulturni, turistički, svi odnosi. Ato politike, turistike, ekonomike, që do thotë të gjitha llojet e mardhenjive. U Tirani sam čuo poslovicu za koju su mi rekli da je albanska. Në Tiran dhe gjova për një proverb për cilin thonë se është proverb shqiptar. Da mi možemo da biramo, da ne možemo da biramo susede i da su susedi veoma često najpreči i važniji od same braće. Se ne smo të zgjedhim fqit, sepse fqiu nga njëherë është edhe me i afert se sa dhau. To je tačno, ali ovo je i srpska poslovica. Kja është e vërtet, por kja është edhe proverb sërb. Sa e vështirë është për një minister të Beogradit që të vizitoj Tiranën? Sidomos për herë të parë. Koliko je teshko të da po përvi puta jedan minister iz Beograda posjeti Tiranë? Pa ne znam, nije ovo prva poseta. Bio je moj prethodnik valjda pre dve godine, ali ovo je prva zvanična poseta posle nekoliko decenija. Nuk është kja vizite parë. Para dy vitesh ishte edhe ishë ministri punëve të jashtme. To su bile ružne decenije. Për para ishin disa djetra vitesh të këqia, nuk ishin ashtë të mira. Ali sve što je bilo loše u prošlosti. Por shdo gjë që ishte e keqen e të kaluarën?
koristimo samo da ne bismo greške ponavljali u budućnosti. Ta shfrytëzojmë që mos të gabojmë në të ardhmen. Cilat janë raportet aktuale mes dy vendeve sot? Ju thoni që në të shkuarën s'kan qenë fort mira, po aktualisht, cilat janë? Ka kvesu sa dashni odnosi između dveju zemalja? Vi kažete da u prošlosti nisu bili tako dobre, ali kakvi su danas? Pa, evo, krenuo je politički dijalog na svim nivoima. Ja, ka filluar një dijalog politik në të gjitha nivellet. Ekonomska saradnja je u velikom usponu. Bashkëpunimi ekonomik është në një shkallë të lartë. Robna razmena između naše dve zemlje sada iznosi oko 16 miliona dolara. Këmbimi malrave tani arrit një shumë prej 16 milion euro. Duplo više nego prošle godine. Që do të thotë dy fish më tepër se vitin e kaluar. Ali moram da kažem da poslovni ljudi su ispred političara. Duhet të konstatoj se njerëzit e biznesit janë para politikanve. Poslovni ljudi, ljudi od kulture, nevladne organizacije, koji su već duhovno deo Ujedinjene Evrope, kreću u integracione procese i to je veoma ohrabrujuće i ja to podržavam. Njerëzit e kulturës edhe organizatat jotë qeveritare janë duke shkuar për para dhe janë shej inkurajimi sepse na japin një impuls shtues për të shkuar për para. A ka qëndruar Kosova në mes të raporteve mes dy vendeve? Pra, a ka qenë vazhdimisht një problem që i kanë bajtur disi peng këto marrëdhënie? Dali e Kosovo stalë në bio neki problem koji e uticao na međusobne odnose. Jeste, ali ne sme da bude. Po, por nuk u zonë të jetë me. I ta otvorena i bolna rana koja se zove Kosovo može biti rešena samo na evropskim principima. Kja plagë e hapur dhe dhimshme mund të shërohet vetëm mbi parimet evropiane. Znači, Kosovo kao evropska regija... Që të thotë Kosova si rajon evropian? U državnim granicama postojećim Srbije i Crne Gore. Brenda kufive egzistuar shtetëror Srbijës dhe Malit të Zi. Ali državnim granicama koje će biti evropskog kvaliteta pa neće ni postojati. Por kufi shtetëror që duhet tjenë të kvalitetit evropian dhe që nuk do të egzistojnë me? Postojat će na mapama, u dokumentima, dok ih za ljude, za trgovinu, za robu, za kapital, za kulture neće na terenu biti. Biće prohodne, nevidljive. Kao između Francuske i Nemačke. A to ndoshta do të egzistojnë vetëm në karta geografike, por jo në mendin e njerëzve, në këmbimin e mallrave, të kapitalit, të njerëzve, të lirive e tjera, si kurse që është në vendet e kulturura. Kosovo jednako otvoreno në sve strane. Kosova e hapur njësoj për të gjitha palet. Preko ovih i ovakvih granica, neka se građani Kosova po svom interesu i izboru opredeljuju. Përmes këtyre kufive, qytetarët kosovarë vetë në të marrin qëndrimin e vetë dhe në të vendosin. Gde që studirati, gde që se zapošljavati, sa kime që trgovati? Ku do të punësohën, me kënë do të bëjnë trekti? To je taj evropski kvalitet naše budućnosti. Kënë është cilësi evropiane e të ardhmes tonë? Gjithësësi, viti i ardhshëm do të jetë viti i diskutimit për statusin final të Kosovës. Svakako iduća godina će biti godina gde će se razgovarati o finalnom statusu Kosova. A do tjeni ju të gatshëm të pranoni çdo lloj vendimi ose çdo lloj vendimi që do të dalë nga e drejta e popullit kosovar për të shprehur vullnetin e tij? Dali ste vi spremni da prihvatite sve ono što će izaći u pravnom smislu kao predlog stanovnika Kosova? Pa, samo zemlja kontakt grupe su ovlašćene da Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija predlože taj konačni status ili budući status Kosova. Vete vendet e kontakt grupit janë kompetente që Këshillit të Sigurimit të Këmbëve të Bashkuara ti propozojnë lidhur me zgjedhjen e statusit të Kosovës. Taj predlog pravno mora da bude utemeljen na Povelji Ujedinjenih nacija. Ky propozim juridikisht duhet të bazohet në kartën e Këmbëve të Bashkuara. Povelja Ujedinjenih nacija izričito kaže
da se državne granice, postojeće državne granice, ne mogu menjati silom. Në kartën e Kombëve të Bashkuara, thuhet në mënyrë decidive se kufijtë ndërshtetërorë s'mund të ndryshohen me forcë ose me dhunë. One se ne mogu menjati ni referendumom, one se mogu menjati samo sporazumom. Ato s'mund të ndryshohen as me referendum, por vetëm me marrëveshje. Ja sam večeras rekao predsjedniku Albanije, ako bi se dozvolilo da se referendumom ili silom stvaraju države i menjaju državne granice, mi bismo na Balkanu veoma brzo imali najmanje jedno 10 do 15 novih država, što bi bila katastrofa i kaos. On edhe në bisedën që pata me presidentin e Shqipërisë, theksova se po të lejohej pavarësia e ndonjë shteti në Balkan me referendum, atëherë ne për një kohë mjaft të shkurt do të kishim mas e 10 shtete të reja në këto hapësira. Gjithsesi, zoti ministër, në rast se pavarësia do të jetë zgjidhja e statusit final, cili do të jetë reagimi juaj? Ako nezavisnost që biti, kažem, status nezavisnosti, ako se predlaže, kakav bi bio vaš stav u vezi s tim? Mi možemo da govorimo samo o Ujedinjenoj Evropi. Ne mund të bisedojmë vetëm për Evropën e Bashkuar. I u toj Evropi više nema pojmova nezavisnosti iz 19. i 20. veka. Ti pojmovi su mrtvi. Dhe në Evropën e tillë nuk ekziston me nocione të pavarësisë së madhe ose të vogël, sepse këto nocione tani më janë të vdekura. Evropa počiva na principu zavisnosti država, nacija, tržišta, kultura, religija, na zavisnosti svega. Evropa bazohet në varësinë e çdo gjëje, të kulturës, tregtisë, të marrëdhënieve të ndryshme. Mi, që do thot në varësi të gjitha që janë më interes për bashkimin evropian. Mi idemo u Evropu u kojoj će za nekoliko godina, da li je to 10 ili 15, let iz Beograda do Tirane je biti domaći let. Ne shkojmë drejt Evropës që për disa vite fluturimi në mes Beogradit dhe Tiranës do të jetë fluturim vendës. Već sada je let od Lisabona do Budimpešte domaći let. Që tani fluturimi nga Lisaboni deri në Budapest është fluturim vendës i vendit. Dakle, United States of Europe, ujedinjeni države Evrope, ujedinjeni narodi Evrope, ujedinjeni jezici Evrope, ujedinjene kulture Evrope u jednom sistemu međuzavisnosti i poštovanja. Me fjalë tjera, këtu do tjetë një sistem i ndërlidhjes shtetërore, i kulturore, i popujve, i gjuhëve, që do të thotë duhet të respektohet parimi i ndërvarësisë. Vesh opcionit të integrimit evropian, ju nuk shihni as një opcion tjetër për të ardhmen e Kosovës? Shem opcije evropske integracije. Dali vi vidite još neku opciju za budućnost Kosova? Vidim, ali je opasna. Shikoj, por është i rrezikshëm. Ja govorim o evropeizaciji Balkana. Un po flas për evropizimin e Balkanit. To je opcija. Ky është opcion. Cili është? Postoji i mogućnost balkanizacije Evrope. A ekziston mundësia edhe e balkanizimit të Evropës? To je katastrofë. Kjo është katastrofë. Ju i keni deklaruar edhe BBC-s që një Kosovë pavarur do të ketë pasoja. Pak më parë më shprehet që e shoh si një version të rrezikshëm. Cili është skenari i rrezikshëm sipas jush? Vishte i zjavili i za BBC da je nezavisnost Kosova je opasna. Šta mislite sada? Pa mislim isto. Pa da sa njim mendojt njetem dže, se ješt rezik. U ovome delu sveta sve je povezano s pojenim sudovima. Nekaj pjeste botes zdo dže ešte ndrlidur. Nezavisno Kosovo vuče zahtev za nezavisnom Republikom Srpskom. Pa varsija Kosovës do të parashtroj edhe një problem tjetër, pa varsin e Republika Srpska. Nezavisni turski deo Kipra. Pjesën e Turqis
të shoqërohet pavarësinë e pjesës turke të Kiprës. Sa qemo se Korzikom, sa Severnomirskom, sa Baskijom. Do të bëjmë me Korsikën, me Irlandën Veriore. Otvorio bi se jedan lanac nesreća širom sveta. Do të hapoj një zinxhir i fatkeqësive në barë botës. Protivan povelju Ujedinjenih Nacija. Kundër kartës së Kombeve të Bashkuara. Zatim nema potrebe. Për këtë s'ka kurfar nevoje. Ponavljam. Po përsëris. Ovo je 21. vek. Kjo është shekulli 21. Neka žive i neka budu primjenjena pravila 21. veka. Të jetojmë dhe të respektojmë të gjitha parimet e shekullit 21. Pomirenje, zajedniški život. Paq, jetë të përbashket ose bashkjetes. I vrhovno demokratsko načelo. Dhe parime më të larta demokratike. Svuda pozicija manjine je ogledalo u kojemu većina može da vidi kakvo joj je lice. Në çdo vend, pozita e minoriteteve është pasqyr që shumica ta kthyr vetë veten drejt në sy. Gjithsesi ju e përjashtoni vetëvendosjen si mundësi për referendumin. Ne do të isključite samoopredeljenje kao mogućnost. Samoopredeljenje jeste pravo, ali pri donošenju konačne odluke o statusu dolazi se do rešenja o kojemu ja upravo govorim. Vetëvendosja mund të jetë, por duhet të shkoj krahas me zgjedhjen e statusit. Cilj je valjda sloboda ljudi da se povezuju sa kim žele. Se qëllimi është që njerëzit të lidhen me ata që dëshirojnë. To i mora biti omogućeno. Kja duhet bëhet e mundshme. I Albancima na Kosovu, i Srbima na Kosovu. Edhe Shqiptarve në Kosovu, edhe Srbve në Kosovu. Ali prekrajanje granica nasilno ndryshimi me dhun i kufive është gjë e rrezikshme. Nelegalno sa stanovišta međunarodnog prava. Dhe gjest jo legal nga aspekti juridik ndërkombëtar. Zoti Ministër, a jeni ju të gatshëm të bisedoni për të zgjidhur mjaft probleme direkt me Kosovën zyrtare? Da li ste vi spremni da službe në učestvujete u rešavanju ovih problema, pogotovo problema koji se tiču Kosova? Pa ja u tome učestvujem svaki dan. Unë këtu marë pjesë që do ditë? Ja promovišem na svakom koraku dialog, srpsko-albanski dialog, pre svega na Kosovu. Zis në zdo hap vilimin e dialogut. Dialog Beograd-Priština. Shqiptar-Serb në vend të parë në Kosovë. Dialog stalni Beograd-Tirana. Beogradit e Prishtines, gjithashtu Beogradit edhe Tiranës. Kao lek. Kao lek. Sikur se një ilaq të themi. Veoma mi je drago i srećan sam što je sa dialogom Beograd-Tirana se krenulo ovako intenzivno i što za političkim dialogom ide u napređenje ekonomske, kulturne i druge saradnje naših država i naroda. Jam i knaqër dhe i lumtur që në kanë filluar të intensifikohet dialogu në mes Prishtinë, në mes Beogradit dhe Tiranës, se kjo do të ndikoj në zhvillimin e dialogjeve edhe në shumë sferat të tjera. U napređujući ovaj naš dialog i našu saradnju në relaciji Beograd-Tirana... Duke përparuar këtë bashkëpunim në relacion Beograd-Tirana... Mi posredno, blagotvorno, ohrabrujemo takav dialog između Srba i Albanaca na Kosovu. Direkt të inkurajojmë edhe zhvillime dhe dialogot među Srbë dhe Shqiptarëve në Kosovu. Ja predlažem da taj dialog između Srba i Albanaca na Kosovu počne ovako. Unë propozoj që dialogu në mes Srbëve dhe Shqiptarëve në Kosovu të filloj në këtë njërë. Da i jedni i drugi kažu. Që edhe njëra palje dhe tjetra të thotë. Nijedan nesporazum i neprijateljstvo ne može se ugasiti nesporazumima i prijateljstvom, nego i neprijateljstvom. Asnje mos marveshje dhe asnje armiqësi s'mund të shuhet me mos marveshje të reja ose armiqësi të reja. Nesporazumi se gase sporazumima. Ato shuhen vetëm me marveshje. Kao što se vatra gasi vodom. Sikur se që zjari fiket me uj. I da druga tačka sporazuma o dialogu bude. Dhe pika e dytë. E marveshesh për dialog të jetë? Niko od nas neće pokazati na trun u oku drugoga pre nego što izvadi balvan iz svoga oka. Që askush të mos të drejtoj gishtin në tjetrin, që thot e shoqime në synin tuaj, nese nuk e nxjerr goshtën nga syni vetë.
So the minister, si e gjykoni zgjedhjen e Ramush Haradinaj si kryeministër të Kosovës? Kako vi mislite o izboru gospodina Haradinaja za premijera, odnosno prvog ministra Kosova? Vlada Srbije je protestovala zbog toga imenovanja. Qeveria serbe ka protestuar për një emrim të tillë. I to je legitiman protest. Ky është protest legitim. Sa druge strane, veoma je ohrabrujuće što se čuje da ukoliko gospodin Haradinaj bude optužen od strane Haškog tribunala... Është inkurajus fati, fakti që nëse zoti Haradinaj do tjetë i akuzuar nga ana e tribunalit e Hagës, da će poštovati taj sud koji je osnovao Savet bezbednosti i Ujedinjenih nacija. Ajde, do të respektoj këtë tribunal që është themeluar nga ana Këshillit e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Za mene je najvažnije sledeće. Për çdo rast për mu rancite veçantë ka kja. Ništa ne sme da bude prepreka srpsko-albanskom dialogu. Asgjë s'mund të jetë penges për zhvillimin e dialogut srbo-shqiptar. I dogovoru. Dhe marrëveshje, natyrisht. Në vitin 1990 ju keni qenë ndër të parët që keni hedhur idenë e kantonizimit të Kosovës. Keni hequr dorë nga kjo ide? Godin e 1990 vi ste bili prvi koji ste bili protiv kantonizacije Kosova. Da li i dalje ostajate pri takvom stavu? Pa nisam baš siguran da ste dobro upoznati sa tim godinama mog političkog delovanja. Nuk jam i sigur që jeni të njohur mirë me veprimtarin time politike gjatë atyre viteve. Ja sam istupio sa idejom kantonizacije Bosne i Hercegovine. Unë kam dalër me idejën për kantonizimin e Bosnes e Hercegovines. I da se ne bi ponovila nesreća koja se već bila dogodila u Hrvatskoj. Dhe të moshë përsëritet fatkesia që je tani me ndodhi atëherë në Kroaciji. A tada nije bilo nikakvih oružanih sukoba na Kosovu i Metohiji. A terski ishte konfliktet armatosura në Kosovu i Metohiji? Ali sam uvek govorio. Por gjithi kam folur, edhe kam thënë? Da položaj Albanaca na Kosovu i Metohiji je govori o tome kakva je država Srbija i kakvi su Srbi kao većinski narod. Se pozita e shqiptarve në Kosovë flet për faktin se qëfar shteti është Serbia. Ka i da položaj Serba në samom Kosovu i Metohiji. Dhe qëfar do tjetë pozita e vetë Serbve në Kosovu i Metohiji? Jeste ogledalo za albansku veçinu në Kosovu i Metohiji. Që është pasyur për shumisën shqiptare në Kosovu i Metohiji. Jedno meni nije jasno. Vetëm një gjanë se kam të kjartë. U tradiciji i Serba i Albanaca, koja je zajednička. E shqiptarë dhe të sërve që është e përbashkët? Jeste da branimo drugoga od sebe. Që të mprojmë tjetërin për i vetë vetës. Znači da poshtujemo slabijega i da poshtujemo manjinu. Të respektojmë të aj që është me i dopt, të doptin, por edhe minoritetin. Zašto kërshimo sobstvenu tradiciju? Pse ne të shkenjim traditën tonë? A treba da smo ponosni. Ne duhet të jemi krenar. Jer ta naša tradicija sada postaje vrhovno demokratsko načelo Evrope. Sepse kjo tradit tani pobejat si parim. Kryesor evropian. Prvo demokratsko načelo Evropske unije je poštovanje prava manjina. Sepse parim kryesor i bashkimit evropian eshte respektimit e drejtave të minoritetet. I Albanci i Srbi kažu. Edhe Shqiptarët edhe Serbet thonë. Junaštvo je ako braniš sebe od drugoga. Eshtë heroizim të mprojsh vetë vetën për i tjetrit. A viteštvo, to je možda i više od junaštva. A qëndrimi rritër eshtë diçka më tepër se sa terminija ose heroizmi. Jeste kada branish drugoga od sebe. Sepse mpron tjetrin për i vetë vetës. Zoti minister, në shtypin francez dhe ju e keni cituar, ju e keni thënë që Ismail Kadare ka sjell disa një përshkrim shumë të mirë të karakteristikave që i afrojnë dy popujt. Viste istakli da Ismail Kadare izneo je neka stanovišta koja mogu znatno uticati na približavanje dvaju naroda. A mund ma sjaroni pak me mirë këte ide? Da li ste u mogućnosti da malo bliže pojasnite ovu ideju? Da, jesam. Po, jam i gatshëm.
Pre nekoliko meseci dao je jedan intervju baš novinama u Srbiji. Radi sa moje škadanje intervist gazetave te Srbiji. I rekao je da analizom istorije je došao do zaključka da su se Srbi i Albanci gotovo ponašali na isti način u poziciji kada bi se našli u poziciji pobednika. Duke studiuar historin, ka arne një konstatim, që edhe shqiptarët edhe sërbet, në luftrat të ndyshme, kanë qenë në të njëjtën pozit të fitusit, ose të ati që ka tentuar su tradiciju, për fituar lirin e vetë. I pravo, jače ga su zloupotrebljavali. Kanë shkelu traditet dhe të drejten e matë fortit e kanë shpërdoruar. Ali pošto je pravo jače ga prolazno, por me që e dreta e më të fortit është kalimtare, ka karakter kalus. Relativna kategorija. Dhe me që fitoret janë si kategori relative. Poraženi je postajao pobednik. Aj që ka humbur, që ka psuar disfat, është shpallur si... Slabiji je postajao jači i onda se svetio, vraćao je isto merom. Pastaj, duke konsideruar vete se ka humbur, atërë ka filluar të hakmirët me të njëtën mas. I këdare je došao do zaključka, revanš za revanš, pa revanš na revanš, to vodi u nesreću. Kështu që zotëri Kadare ka arnë përfundim se revanšizmi kundër revanšizmit, ose revanšizem për revanšizem në qënë katastrofë. Prema tome, da se stavi tačka na to. Me fjallë tjera duhet të vetë pikë të këtë gjera. Istoria mora da nam bude učiteljica i jednima i drugima. Istoria duhet në jetë të mësua se edhe në eve njene spale dhe tjetërës dhe duhet të këthemi nga e ardhmja. U kojoj nećemo ponoviti ni jednu grešku iz prošlosti. Kur nuk dhe të përstrisim asni gabim nga e kaluara. Zëdi minister, a e njëni letërsin Shqipe? Gospodine ministre, da li vam je poznata albanska literatura, odnosno književnost? Besoj që letërsia ka qenë pasioni ju i parë, shumë i herët se sa politika. Vi ste se zanimali daleko, daleko ranije za literaturu nego za politiku. Pa jesam u srpskom prevodu ono što sam mogao da dobijem od albanske literature, to sam čitao. Moram da kažem da sam i naročito pratio Kadareja. U pitanju je čovek velikoga duha i jedan od vodećih pisaca savremene Evrope, ali moram da kažem, nažalost, da uprkos srodnosti naših kultura, da imamo veoma malo prevedenih knjiga, romana sa albanskog na srpski i sa srpskog na albanski. Unë jam interesuar për literaturën shqiptare dhe kam lexuar ato libra, ato vepra, të cilat janë përkthyer në gjuhën serbe. Me që veprat e tilla nuk ka shumë, s'mund të flas më gjërësisht për këtë gjë. Por, mund të them se ato vepra të cilat janë përkthyer e që i ka shkruar zoti Kadare, me të vërtet janë të nivelit të lartë artistik dhe i kam lexuar. Çfarë raporte keni pasur me shqiptarët para viteve 90, para integrimit, para ngranimit në politikë? Ju lutem? Çfarë raporte, çfarë marrëdhënie keni pasur marrëdhënie me shqiptarët para vitit 90? Daliste imali nekakav odnos sa Albancima pre 90-ih godina? I kakvi su bili ti odnos? Pa slušajte, danas me je jedan novinar u Tirani pitao kada sam prvi put čuo za Albance. Sot me ka pyetur një gazetar nga Tirane se kur dëgjova unë për herë parë për shqiptarët? Odgovorio sam, pa čuo sam za Albance onda kad sam čuo i za Srbe. Unë u përgjigja se kam dëgjuar për shqiptarë, po atëherë kur dëgjova dhe për Srbë. Dakle, qim sam progovorio? Kao dete. Po në atë moment kur filova të flasi fmi. Ja sam živeo u zemlji u kojoj je živelo mnogo naroda i Albanci su bili jedan od tih naroda moje zemlje. Govorimo o bivšoj Jugoslaviji. Unë u linda dhe jetova në një vënd ku ka shumë popuj, ku janë edhe shqiptarët. Ja sam vas pitavan na nekoj srpskoj, epskoj poeziji. Dhe jam i edukuar në një poeziji serbe, epike. A u toj srpskoj, epskoj poeziji
mnogi od glavnih junaka su Albanci. Në këtë poezi epike, shumë protagonist janë shqipt, me origjinë shqiptare. Unë ju pyeta në të vërtetë, sepse disa herë në shtypin shqiptar kam dëgjuar deklarime tuaja që keni një vllah shqiptar. Është një shaka apo? Ja sam vas pitao zato što par puta sam imao priliku da pročitam u albanskoj štampi da imate jednog pobratima Albanca. Da li je to neka šala ili je to istina? To je istina. Kja është e vërtet, nuk është shaka. Që do të thot? To znači? Pa duga je priča. Naprosto reč je o čoveku koji je posle Drugog svjetskog rata bio nevino osuđen na 20 godina zatvora. U zatvor ga je poslao drugi Albanac po partijskoj komunističkoj hijerarhiji da bi ga uklonio. Kje është një tregimi gjatë, po të filojat e tërgoja. Fjala është për një shqiptare, i cili pa kurfar të drejte, është dënuar me 20 vjetë burgë, fatkeqësisht nga një komunist, po ashtu shqiptar i cili ka qenë në pozitë të lartë partijake. Tito je bio živ i taj čovek koji je ovog nevinog čoveka poslao u zatvor, kada sam ja napisao članak Dreyfus sa Kosova. Natko, Tito ishte gjallë dhe kur ka ndodhur një gjë e tillë, unë shkrova një artikull i cili mbante titullin Dreyfusi nga Kosova. Taj nevino osuđeni već je bio na slobodi. Personi i cili është dënuar pa faj, atëherë ishte në liri. Pozvao me je da dođem na Kosovo u njegovu kuću. Me ftoj të shkoj në Kosovë, në shtëpinë e tij. I ja sam bio šokiran. Ja znam mnogo o albanskom gostoprimstvu, ali ja vam ne mogu pisati kako je on mene dočekao. Un u befasova, shumë u befasova, në mik pritjen që më bëri zëtëriu, a shqiptar, edhe pse dija për mik pritjen shqiptare. Rekao je svome sinu. Dhe më në fund, aj i tha, ju dretua djallit edhe dhe i tha. Ti do sada nisi mao brata. Ti deri tani nuk ke pasur vla. Od danas pa do kraja života ovaj čovek ti je brat. Pre dite sotme, e deri në fund të jetës tënde, ky njeri është vllai yt. Onda smo se tu poljubili. Tu përqafuam. Taj moj pobratim je jo živ. Ky vllai im të them është akoma gjallë. A stari Ibrahim je nažalost umro. A fatkesisht. Plaku Ibrahim ka vdekur. Pse e latë letërsim për politikën? Cila ishte ajo shtys që ju detyroj të bërnit këta? Stava se po të ticalo da zapostavite, da kažemo, književnost, a da se bavite politikom. Pa učinilo mi se 90. godine da nemam pravo na izolovanost i da idem pod neku vrstu izolovanog zvona. I da se branim literaturom kao mojim zanimanjem i da posmatram sa strane nesreću jedne države i svih koji su u njoj živjeli. Ne vite të njën dheta, unë mendoja se është e pa drejtë dhe shumë keqë unë të jam izoluar dhe dikush të na izoloj. Një kam shehur pas veprave të mija, por kam punuar që ti shmangim kësaj, që të dalë nga kjoj izolim, e në këtë njërë të ndimoj edhe popullit tim edhe vendit tim. Rekao sam sebi, moraš da uđesh u bitku i da pokušaš. I thash vetë vetës atërë, hynë në betej edhe përpichu që të dalësh si fitus nga kjoj betej. Da sprečiš razbijanje dërgjeve. Të pengosh shpartalimin e shtetit. I da pokušan da pomognem da ne dođe do rata. Dhe të ndimoj që mos shkaktohet lufta, që të mos vej deri të lufta. Nisam uspeo ni jedno ni drugo. E, nuk pata sukses deshtova edhe të njëtën dhe të tjetën. Moja država, ona velika Jugoslavia... Shtetim, ajo Jugoslavia madhe që ishte... Nestala je u krvi. U zhduk, në gjak. Ali mislim da sam zaslužan za činjenicu što je te krvi mnogo manje... Por kam merita se nuk u derdh më pak gjak... Da nije bilo snažnog anti-Miloševićevskog, anti-ratnog pokreta... U Srbiji koji sam predvodio svih tih godina rata. Krijoj një levizje kundër Miloševićit edhe kundra luftës që unë i prita në Srbi, në kryet se cilës unë isha në Srbi. Gjithsesi, bas 15 vjetësh jetë aktive në politikën e vënditë tuaj.
A ndjeni përgjegjës për shkatrimin e Jugosllavisë, ju personalisht? A ndjeni dhe ju një përgjegjësi personale? Po shto se veç 15 godina bavite aktivno politikom, da li vi osjećate makar malu krivicu u vezi svega onoga što se dogodilo u Jugoslaviji? Ja nisam mogao više da učinim nego što sam učinio. Unë s'kam patur kur farë mundësia të bëjmë më tepër se atë që bëra. I platio sam najveću moguću cenu. Dhe unë më të vërtet atë e shpagova shumë rëndë, shumë keqë. Stotine pripadnika moje partije, onih koji su me sledili, su ubijeni. Me qindra pjesëtar të partisime, unë doqen edhe u Vranë, unë bytën. Ubijeni su çelni ljudi moje partije. I Vranë edhe njerëzit u theqës të partisime. Ubijeni je rođeni brat moje supruge. E Vranë edhe vllajnë e bashkëshorës të sime. A ja sam samo čudom, nekim ne čudom, to je volja Boga. Večeras ovde, ostao sam živ i mogu da razgovaram sa vama. E unë vetëm mund t'i falenderoj Perëndisë që mbeta gjallë në rrethana jashtëzakonishte të komplikuara dhe pikrisht në sajt të saj unë sot jam posesant, jam në mesin e juaj. Gjithsesi, duke marrë në këtë renditje që ju bët, duke përfshirë dhe burgosjet e vitit 91-93 dhe sidomos atentatin e qershorit vitit 2000, a ka pasur në i moment që për hirt këtë represioneve të keni vendosur ose të keni menduar të tërhiqeshit nga politika? Sem ovih činjenica i ovih trenutaka teški za vas u vašem političkom životu i angažmanu, da li je bilo još nekih težih situacija i prilika? Pa ovo su, kada se suočavate sa smrću i kada gledate smrt oko sebe, onda je to najteže. Kur još ikoni vdekje në sy, dhe kur shikon i vdekjen rrët vetë vete, s'ke gjeja më e vështirë që mund t'i ndodhë njërë jutë. A ja sam nekoliko godina tu smrt bukvalno gledao oko sebe. A unë vite me radhë këtë vdekje e kisha afer vetë vetës dhe shikoja pranë vetë vetës. Bija meta tolikih atentata Miloševićeve službe bezbednosti. Unë isha në thumb të shumë atentateve që organizoj shërbimi sigurimit i Miloševićit. I gledao kako se raspada moj život, moje detinjstvo. Dhe e shikoja se si shkatrohej jeta ime, familija ime. Zemlja u kojoj sam rođen. Vendi ku isha lindur. Zemlja koju sam voleo. Vendi që une doja. Jednako sam voleo svaki pa kraj te moje zemlje. Unë njësoj e doja se cilën anë, se cilën pjesë të vendit tim. Jednako sam voleo Ljubljanu i Prištinu i Beograd i Skoplje i Zagreb. Njësoj e doja Ljubljanen, Prištinen, Škupin, Sarajeven, Zagrebin. Znate, premnogo je to bola. Ki ishte një dhimbje madhe për mua. I nesreće u qijen sam centru bio. Dhe një fatkesi e madhe në qendrë të se cilës unë gjindej. Zato danas pokušavam da dam sve od sebe. Për këtë ashtu i sot, unë përpiqem që të japë çdo gjë për vetë vetes. Da pobede procesi pomirenja, saradnje, povezivanja. Që të fitojnë proceset e bashkëpunimit, ndërlidhjes, mirëbesimit. Zotë Ministër, cili ka qenë si pas jush në analizën tuaj thelbi shkatrimit Jugoslavisë? Shkaku reali shkatrimit saj? Edhe njerë jo lutëm. Cili ka qenë thelbi shkatrimit Jugoslavisë, shkaku reali shkatrimit saj? Koj e bio glavni razlog raspadanja Jugoslavije, odnosno njenog nestanka? Šta je to bilo bitno po vašem mišljenju? Teško je to pitanje. Ješt, pitje te prvštiru. Mislim da će konačni odgovor dati istorija za jedno 30 godina. Përgjigje definitive, lidhër me këtë gjemë, mund t'jep historia pas një 30 jetësh? Znate, potrebno je pri ovakvim sudovima da lice bude odvojeno od vatre. Për konstatimet të tila, njeri ju duhet pak të largohet në gazjari. Neke stvari se najbolje vide na rastojanju i kada dođu sudije koje nisu učestovale u tom vremenu. Sepse disa gjera, në distancë më të shifën më mirë dhe kur të vinë disa arbitë ose gjykatës, që do të shikojnë këtë punë më mirë, në mënyrë më reale, më objektive. Ali ja imam neko svoje uverenje. Por kam një farë besim të vetin. Ne mora ono biti tačno. Do shtaj nuk është i sakt. Da sam bio na poziciji Miloševića. Po ti isha në poziciji Miloševićit?
Verjen da se država ne bi raspala. I bindur jam se shteti nuk do të shkatrohi, nuk do të shpatalohi. Siguran sam da ne bi bio ispaljen ni jedan metak. Dhe jam i sigurt se nuk do të ndizej asnjë fishek. Siguran sam da bi došlo do značajne prekompozicije Jugoslavije. Dhe do të bëhej një prekompozicion iznutra. I konsiderueshëm i Jugoslavisë brenda për brenda. I bi bih otvoren za svaku varijantu. Dhe do të ishim të hapur për çdo variant. Federacije, konfederacije, saveza, republika, svako rešenje. Samo ne jedno, samo ne jedno. Smrt i mržnja. Do të isha i gatshëm për federat, konfederat, lidhje të ngushtë ndër republikane, por vetëm për një gjë jo. Jo për urrëtie edhe jo për luftë. Na izazove ekstremnim krugova iz Hrvatske i iz Bosne. Në sfida të qarqeve ekstreme në Kroaci edhe në Bosni. Ne bih odgovarao takmičenjem. Nuk do të përgjithsha duke bërë ndo një garë. Po ashtu. Ne bih vatru gasio vatrom nego vodom. Nuk do të fiksha zjarin me zjarë, por me ujë, me anë kompromisish. A mos do një të thoni, zoti minister, që egzistenca e Jugoslavisë ose kontuiniteti saj varej nga vullneti një personi, në rastin konkret i Miloševićit? Da li vi mislite da budućnost Jugoslavije zavisio samo od volje jednog čoveka, odnosno konkretno Miloševića? Pa, najlakše je reći da je za sve kriv jedan čovek. Ndoshta zot mund të them se për çdo gjë është fajtor vetëm një njeri. Nije. Nuk është fajtor vetëm një njeri. Ne prosto, on je bio praćen i podržavan od strane jednog dela naroda. A i kishte mbështetjen nga një pjesë e popullit? A bio je podržavan i od strane istih ekstremnih lidera u Bosni i u Hrvatskoj. Por në bështete edhe nga lideret ekstrem nga Bosnija dhe Kroacija. Neverovatno kako se brzo ekstremi povežu i kako zlo podržava zlo. Dhe është pa besueshme, sa shpet ekstremet përkrajnë një entitetin dhe e keqja përkrajnë të keqin. Ja ipak mogu da kažem. Mund të them edhe një gja. Da Milošević je na svim izborima od decembra 1990. godine u Srbiji dobijao manjinu. Mund të them një gja, se në të gjitha zgjedhjet që janë organizuar në Srbiji, që nga viti 90, Miloševiqi vazhdimisht ka fituar pakicën e votave. I to uprkos činjenici što Albanci sa Kosova su bojkotovali izbore. Duke marë parasysh edhe faktin se vazhdimisht shqiptarët kosovarë bojkotonin. Dakle, čisto unutar srpskog nacionalnog korpusa, on je bio u manjini. Që do të thotë se dhe mbrenda korpusit, pastër, sërb, kombetar, a i ishte pakic. Ali su izborni zakoni bili takvi da je on sa 40% glasova i sa saradnjom. I u saradnju sa nekim drugim partijama dobijao većinu u parlamentu i u vladi. Por është edhe një fakt tjetër, se edhe ligjet elektorale i konvenonin që aj me 20% edhe në bashkëpunim me disa parti tjera vazhdimisht fitonte. Ju thatë pak më parë, zoti minister, që nuk ndjeni asnjë përgjegjësi personale për atë që ndodhi me Jugoslavinë, se keni bërë gjithçka që ishte e mundur për ta penguar dizintegrimin. Mallo presë të izjavin e Davi, ne ose qatë e nikak u krivicu za onë, është ose dogodi dhe Jugoslavi. A mendoni që në disa momente ju e keni ndimuar në të vërtet Miloševićin? Dali možda mislite da u neki momentima viste dali nekakvu përdoshku ili viste pomogli konkret në Miloševiću? Për shëmbull, përfshirja ju e në vitin 1997 në qeverinë e ti? Vaše uqeshqe u njegove vladi. Duket se trimroja të më shumë për të thënë jo përëndimit. Dhe një zgjidhje tjetër, ose një kontestim me i madhi ti mund të detyronte, ose mund të binte atë që të pranonte marveshën e Rambujes. U drugi më konosti ma, dali bi moshda postojala më gushnos da on për prifati sporazumu Rambujeu. A i quoni këtë një gabim personal të uajnë? Dali vi mislite da tu moshda stoje në kakva vasha
da kažem, adjet, uslovno krivica. Nije u pitanju 1997. nego 99. Nuk është fjala për vitin 97, nuk kam marrë pjesë në qeveria atëherë, po është fjala për vitin 99. Po, 99. Sa izvinite, krajem januara 99. godine, ja sam odlučio da prihvatim funkciju zamenika ministra spoljnih poslova. Në fund të vitit 99, unë pranova që të pranoj postin e zavenç ministri të punëve të jashtme të Jugoslavisë së tërshme. Da to činim sa ciljem da sebe celoga i ugled svoje stranke uložim u uspeh konferencije u Rambujevu. Dhe këta e bëra që tër autoritetin tim dhe të partisime ta orientoj drejt përfundimit të suksesshëm të bisedave në Rambujevu. Ja sam se zalagao da se u Rambujevu potpiše mirovni sporazum. Unë jam angazhuar... Ne mirovni sporazum, da se potpiše sporazum. Që në Rambujevu të në shkruhet marveshja. To sam govorio javno u zemlji. Këtë edhe kam folur haptas në vendit tim. Onda je počelo bombardovanje Srbije i Crne Gore. Atëherë filloj bombardimi Srbije dhe i Malit të Zi. Ja sam javno rekao da se mora naći sporazum sa zemljama NATO pakta. Unë prap kam deklaruar se duhet të arrijet marveshja në mes vendit ton dhe forcave të NATO-s. Izašao sam na televiziju i rekao, bez obzira što padaju bombe. Kam dalur në televizion dhe kam thënë pa morë parasysh se janë duke rënë bombat. Danas na Kosovu i Metohiji nema većega zadatka od odbrane albanskog naroda. Nuk ka dëtyr më të madhe sot se dëtyra e mprotje se popullit shqiptar në këtë moment në Kosovë e Metohiji? Rekao sam takođe da Milošević ne smije koristiti bombe NATO pakta da vrši atentate na političke protivnike u Srbiji. Dhe kam thënë se Milošević i zguzon të përdor bombat e NATO paktit për të likviduar, zgjasuar kundërshtarët politikë në Serbi. Sve u svemu, u toj vladi, sa ovakvom politikom, proveo sam samo 2 mesece. Pra me fjalë tjera, me një politikë të tilë, unë në atë qeveri kalova vetëm 2 muaj. Oteran sëm. Me të buvan, me përzuan nga qeveria. Ali opet tërdin dhe sëm spasao mnoge živote. Por jam i bindur se kam shpetuar shumë njërë. I ja sëm postao metë. Shumë njërë. Edhe unë atëhere isha me dëvërtet... Ja sam tada osuđen definitivno në smrt. Dhe me denuan definitivisht me vdekje. Zbog te politike koju sam vodio za ta 2 meseca... Për atë politikë që unë përkraja dhe që zhvilloja gjatë tyre 2 muajve... Ubrzo posle toga ubijena su 4 vodećih ljudi moje stranke. Se shpejti u be atentati në 4 pjestar ose antar të politike sime. I počale serija atentata në mene. Dhe filloj një seri atentate shkundër me. Tako da ja sam se na kraju 2000. godine našao u Crnoj Gori u nekoj vrsti izbjeglištva, ja nisam mogao da dođem u Srbiju. Unë nga fundi vitit 2000 gjendesha në Malë të Zi, në një farë forme si të një azilantit të them, edhe s'mund të kthehesha në Srbi. Si mund të përkufizoni në një përkufizim sa më të shpejt vëndin e Miloševiqit, ose të kohës Miloševiqit në historinë e Jugoslavisë? Ose rolin që e luajti në Jugoslavi? Ka këtë morështë të shto kraqe da definishte ulogu Miloševića za sudbinu Jugoslavije ili za Jugoslaviju, u veze sa Jugoslavijom? Mislim da je ona najveća nacionalna nesreća i kazna koja nam se ikada dogodila u istoriji. Mendoj se aj është ndeshkimi ose dënimi dhe fatkesia më e madhe që në ka ndodhur në historinë tonë. A do jeni dakord që i të vuaj dënimin e të dënohet dhe të vuaj dënimin në Hagë? Dali se vi slagjet e daon bude kaznjen i stvarno da izdržava kaznë në Hagë. U nacionalnom interesu Srba je da izgrade neku vrstu zida između Miloševića i onih koji su podržavali Miloševića i srpskog naroda, srpske kulture, tradicije, istorije na drugoj strani. Do Miloševića, izvinite. Ešte ne interesin e kombit Srb që te krijoj një mur në mes Miloševićit dhe të gjithë atyre që kanë bështetur politikën e ti në një anë, dhe popullit sërb në anën tjetër.
Milošević je srpsku istoriju pretvorio u anti-istoriju. Milošević je istorijen Serbe e shtëndroi në anti-histori, në kundër-histori. Zoti Minister, si intelektual në radhë parë, por dhe si Serb, si qytetar i këti vëndi, a ndini atë keqardje për genocidin e vitit, për genocidin në Kosovë, për genocidin dhe shqiptarve në Kosovë? Gospodine Ministre, vi kao intelektualac i kao politička ličnost, da li uopšte osjećate nešto ili šta možete da kažete u vezi genocida koji se dogodio na Kosovu 1999. godine? Albanci kao i Srbi daju veliki značaj rečima, zato što veoma često u našoj istoriji reči su nam bile jedino bogatstvo. Edhe Shqiptarët, edhe Srbet u japin në rëndësitë veçantë fjalëve, sepse në të kaluarën tonë fjalët ishin një farë pasurie, jo në të them. Genocid znači magnum crimen, veliki zločin fizičkog uništavanja jednog naroda zbog greha i zločina rođenja. Genocidi është zhdukja e një popullit për shkak të fajit që ndoshta mund të thotë edhe nga lindja që e ka, ose fati ja ka caktuar. Pravna nauka, ja sam završio pravo, nesporno, shkenca juridike, a unë kam kryer shkencën juridike, tri velika genocida u 20. veku. Identifikon tri genocide të mëdha në shekullin 20. Nad Jermenima, ndaj Jermenve, nad Jevrejima u drugom svjetskom ratu, ndaj Jahudive gjatë luftës së dytë botërore, i nad Srbima u drugom svjetskom ratu u nezavisnoj državi Hrvatske. Edhe ndaj Srbve gjatë luftës së dytë botërore në shtetin e pavarur Kroatë. Na Kosovu i Metohiji bilo je zločina, bilo je kontra zločina. Në Kosovë ka patur krime, ka patur dhe kundër krime. I na Kosovu i Metohiji dogodilo se 99. godine nešto što se jezikom Evrope naziva etničko čišćenje. Dhe se atëherë ndodhi diçka në Kosovë që me gjuhën evropiane quhet pastrim etnik? Naravno da sam to čišćenje od strane Miloševićevog režima odlučno osudio najoštrije. Nga ona e režimit e Miloševićit, unë edenova, njërë më të rept. Ali Bogu milon hvala. Por falj, Zotit. Ti etnički očišćeni ljudi dobili su priliku da se vrate. Mrtvi ne mogu da se vrate. Ta njerës që atër u dëbuan, patë në rastin që të kthejen, por të vdekurit më nuk kthejen. I to je ta razlika. Kjo është dalimi pra. Kao što se i posle 10. juna 1999. godine, opet po principu revanša, dogodilo novo etničko čišćenje, ali ovoga puta čišćenje Srba sa Kosova i Metohije. Fatke si është nga viti, në qëshor, nga 10 qëshor i vitit 1990, ndodhi diçka tjetër. Atëherë ndodhi shpastrimi etnik i Serbëve nga ana e Shqiptarve. Sa poslednjih 5 godina procerano ih je 220.000. Dhe gjatë 5 viteve u dëbuan mese 250.000. Zajedno sa drugim nealbancima. Se bashku me jo Shqiptarët e tjerë. Pa boga mi sa nekim Albancima. Por mund të them edhe me disa Shqiptarë. Uništeno je potpuno 40.000 kuća. Janë zhdukur ose janë rënuar mese 20.000 shtëpi. Spaljeno potpuno 150 vekovima starih crkava i manastira. Janë djegur 150 manastire shekullore, tepër të vjetra, manastire tepër të male historike. Ali opet to nije genocid. Por kja smo të thua se genocid. Crkve ćemo obnoviti. Kisha do t'i rindetojmë. Narod će se vratiti. Populli do t'kthet. Život će pobediti. Jeta do të fitoj. Ljubav će triumfovati nad mržnjom, a pomirenje nad neprijateljom. Dashuria do të galnjej kundrejt urrejtjes, e gjithashtu edhe misia kundrejt armiqësis. Kjo duhet jetë në interes të gjithëve, besoj. Ja se na adem dhe jo u interes të sviju. Zotë Ministrë, a shkroni më letërsi? Gospodine Ministrë, dali josh se aktivni, dali pishite josh iz oblasti literature, nešto? Pa samo zahvaljujući činjenici što sam proveo 1993. godine, blizu 2 mjeseca u Miloševićevom zatvoru, napisao sam tada jedan roman. Nesajat te faktit që unë
e kalova 2 muaj në energjimin e Miloševićit. Isha i burgosur, kalova në burg, unë shkrova një roman të ri. Sa da pišem teze nečega o čemu ću da pišem kad budem pisao. Tani jam duke shkruar disa teza për diçka për të cilën unë më vonë do të filloj të shkruaj prap. A ju vjen keq që librat tuaj nuk janë përkthyer në shqip? Daliva mi je žao što vaše knjige nisu prevedene na albanski jezik. Jeste i to mnogo. I nadam se da mi neće biti dugo žao, da će biti prevedene. Me vjen keq dhe duat të them se me vjen shumë keq, por shpresoj se së shpejti ato do të përkthehen. Dhe kam dy pyetje të fundit. Kam edhe imam josh par, da kažem, poslednje pitanje. A, ja više ne čujem. Dy pyetje të fundit. Imam josh jedno pitanje. E para është, mbas në përfundim të një vizite në Tiranë, a mendoni që qëndrimet e Beogradit dhe Tiranës zyrtare janë të afërta, pra që mereni vesh lirshëm? Posle posete koje ste učinili Tirani, da li ste mišljenja da stanovišta Tirane i Beograda su približna ili do nekle približna? Bolje je upotrebiti prvu reč. Približna, a u većini pitanja i potpuno identična. Më mirë është të përdorim shprejën e parë. Ovo ohrabruje. Ato janë mjaftë të afërta, por më mirë të themi në shumicën e rasteve janë identike. Kja është inkurajuese. Dhe e fundit, në rast se do kishit mundësin të riktheheshit për sërish vitin 90, a do të jetonit jetën tuaj, kështu si që keni jetuar, a do të ndiqni të njëjtat angazhime që keni pasur? Apo do të rishikoni diçka në karrierën tuaj? A kurse ponovo vratit e 90, u 90-tim godinama, dali që te ponovo uraditi isto ili që možda nešto drugačije uraditi? Pa tu moć da ne bude ono što je bilo, nema ni sami Bog. Këtë forcë që të mos jetë aja që ndodhi, me të vërtet e ka vetëm Perëndia. A ndoshta dhe Perëndia se ka më. Atëherë, zoti ministër, mbetet vetëm t'ju falenderoj që ishit sot në studion e televizionit Klan dhe të emisionit Opinion, dhe shpresoj që do të kemi rast përsëri të ju shohim në Tiranë, ose gjatë vizitave të mundshme të personalitetëve shqiptare në Beograd. Izražavamo posebno zadovoljstvo što ste bili gost naše emisije, emisije Klan u Tirani, i želimo vam sve najlepše. I hvala vam puno. Izražavam isto zadovoljstvo i hvala vama. Shprejt njëtjen kënasi, falimderit edhe nga ona juve. Thank you.